Sot edhe fëmija kanë telefon e leje mo të majtë. Çka bani mas shumti me telefon? Foto qitni. Tash ju kallzojmë qysh muni me bo diçka shumë interesant me foto. Tash, për shembull, e kini foto edhe e kina i kanë aty në sketeje ose në lesë ose pa marrë parasysh edhe don me hjek, këqyr video. Ta shkojnë atë një foto edhe veç e shtypëm qëto tri vija qëto, cak e shtypëm edhe na qilet që kjo, qëto ku po shkruan "bereinigen". Që kjo si gum, veç e shtypni qëto, tash ti dojna qëto me hjek, për shembull, cak, na hiqet qaja, më njëherë. E që ja bon qështu, kjo hjeket. Don me hjek edhe këtë njerin, që edhe këto du me hjek, për shembull, cak, na hjeket më njëherë. Kjo funksionon vetëm prej iPhone 15 e përpjet. Tash të kallzoj me çfarë dush iPhone-i qysh e ban. Mos harro bane follow, ruje këtë video, bane like edhe shpërndaja na i kujna, se gjithë kujna i vynë që kjo. Tash, për shembull, po shkojna te ky telefon, është 13 mini. Shkoni te App Store edhe e bani qëto Google Photos. Kur ta bani Google Photos, e instaloni që kjo edhe heni te kjo. Ta shkojna te një foto qëtu, edhe që ku e kena qëtu "bearbeiten", qëtu në fund, ta pësheni qëtu, e dyta, "bearbeiten", edhe shkojmë qëtu, e shkëtojna që kënina, qëtu të që kjo "Tools". Si ta shtypni qëtu "Tools", del me njerë që kjo guma qëtu, veç e shtypni qëtë gumën qëtu, edhe veç ja bani qëti njerit, cak, qështu që kjo hiqet me njëherë, edhe kjo hiqet, shka doni mund me hek, edhe veç e bani "fertig" qëtu. Edhe tani ju del foto normal. Mos harro shpërndoja gjithë kuj që tonë, se i vynë çdo kujna, mirë mes.